Sen nisaj mu, janë pullat ndryshme që i kam bërë. Ashtu isha. Janë pullat ndryshme. Ashtu isha, nisaj. Duhet të gjej pullat, janë nisaj këto vezet, se nisaj. Duhet të gjej pullat që i kam bërë. Pulla nuk i bën njësoj vezet. Duhet i masësh... Jo, jo, nuk i bën njësoj, dhe nuk masësh një... Jo, nuk matet ashtu. Jo, aq nuk i bën. Pulla nuk i bën njësoj vezet. Po janë pullat ndryshme, thëmë. Qa ty gabon? Jam pullat e ndryshme. Qa ty gabon? Pulla nuk i bën njësoj vezë. Do të gjej kotecin. Nuk i bën, gjej këndetin. Do të gjej kotecin, kotecin. Po e patë bërë ti, ke bërë një loj shumë të... U qova jam qënë gjash një gjezi? Jo inteligente, duke i bashkuar të dy. Ta dish. Qa që? Ke bërë një gjë jo inteligente. Dhe vetëm një budala mund të bëjë, kështë që më ndërë që o ti... Mua vjen vetëm për këtë që më shbër pis krevati. Ose ka bërë mis inteligenca. A dyshon të kumë ti, se më akuzove direkt me rrët e krevati. Po nisur nga precedentet që kemo i ledion, se më zvi kote ty. Nisur nga precedentet që fshe... Ej, a, që kam qene dënuare, kam konsumuar njërë si vepër penare, me ndonë se e kam bërë pra punë. Po pse shikojmë, pse ngelen vepër penare në sistem? Se nuk të gjëmë fjallet që thotë o burë, se më të shmene. Si jam unë mis inteligenca ta. Po, dhe e këtë bërë, Julia. Tani unë do i mbaj gjithë ditën dorë, do ishin dhe dy të tjera, se ati kishin vënë 3 muam. Se nuk kuptohet më Romeo. Mua më kishin vënë 4. E kupton, ati kishin vënë 3, mua më kishin vënë 4. Se nuk je vigjilent Romeo. Ha? Mund ta ketë bërë një punë. Nuk mund ta ketë bërë një punë. Pse thua që janë 4 vezë? Po sepse janë vezë ndryshme. Pula nuk e bën asnjëherë vezë një sot. Jo, vetëm një budallë, një kokë budallaj mund të bënte këtë për ju dy. Dhe po them, përderisa kjo se merr përsipër dhe na intereson të mis inteligjencë. Jo, ti tire në. Jo, unë thas nuk jam. Ti dole mbrojtje. Egla, ti the që nuk është inteligjent. Sepse jam i sigurt akoma unë. Egla, ti the ai që ka bërë këtë veprim nuk është inteligjent. Jo, tashum ka marr mis inteligjencën që të. Kujtova se interesova ndaj. Jo, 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 jo. Atëherë vetëm një kokë budallaj, e ke këtu dhe aty. Qofse se ka bëu Julia. Atë do të kun. Vetëm ti i gëra vetes tate me shap kokës gjatë gjithë Big Brotherit. Ti bën dhe pson, ti bën dhe pson. Okej. Okay. Qofse ke bërë dhe këtë, ke bërë idiotlikun më të madh. Okej. Okay. Mirë. Do të shohim ti çfarë mund të kenë vetë ata. Ja, për të dalë vetë me njëri tjetrin, siç e bën gjithmonë. Vetes. Po Juli ta marrë vetë brekët vetës dhe i pas kem qef, thot mis inteligencë. Unë se jam inteligente. Gjo, unë po i them asaj, po i them asaj që vetëm një butalaj ka bërë këtë gjë. Jo me jo, prit, ju se u prek. Unë nuk jam inteligente, thash. Nuk e ka marrë unë mis inteligenca. Egla, je shumë dobët.